Kongresi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka publikuar një raport të ri për Shqipërinë dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Sipas raportit të publikuar, Ballkani Perëndimor ka shënuar përparim në disa fusha, veçanërisht në forcimin e institucioneve dhe përfshirjen e të rive në procese demokratike. Megjithatë, papunësia dhe varfëria mbeten më të larta krahasuar me vendet e Bashkimit Evropian, ndërsa imigrimi i të rive po dëmton strukturën demografike dhe po shkakton rënje të popullsisë në të 7 vendet e rajonit. Raporti vëren se ky fenomen rrit sfidat për zhvillimin ekonomik dhe forcimin e stabilitetit politik. Një shqetësim i madh mbetet korrupsioni që sipas Kongresit Amerikan është i përhapur në të gjitha nivelet e qeverisë dhe përfshin edhe udhëheqës të lartë politik. Ky fenomen përbën një pengesë të madhe për zhvillimin e qëndrueshmërisë dhe ka ndikim negativisht në besueshmërinë e institucioneve. Raporti nënvizon gjithashtu se dezinformimi dhe cënueshmëria e teknologjisë së informacionit rrisin rreziqet për proceset zgjedhore dhe integritetin institucional, duke e bërë domosdoshëm investimin në siguri kibernetike si prioritet kombëtar. Nga perspektiva gjeopolitike, varësia e rajonit nga energjia ruse pengon aspiratat për integrim në Bashkimin Evropian dhe thekson nevojën për diversifikim të burimeve energjetike. Ndërkohë, ndikimi i Kinës në rajon shihet si i dëmshëm për procesin demokratik dhe në avancimin e integrimit evropian. Kongresi Amerikan thekson se ulja e kësaj varësie dhe përmirësimi i klimës demokratike dhe ekonomike janë të domosdoshme për stabilitetin afatgjatë të Ballkanit Perëndimor dhe për ruajtjen e interesave strategjike të SBA-ve në rajon. Raporti gjithashtu rekomandon mbështetje më të fortë për projektet të rive, nxitjen e sipërmarrjes dhe forcimin e institucioneve antikorrupsion për të adresuar sfidat që pengojnë zhvillimin ekonomik dhe demokratik. Sipas dokumentit, vetëm një angazhim i qëndrueshëm dhe koordinim rajonal mund të sigurojë paqe, stabilitet dhe prosperitet në Ballkanin Perëndimor.